Kur ajo tha se fliste me Zotin, askush nuk e besoi. Ditë më vonë, ata kërkuan falje, duke iu përkulur në gjunjë. Alisa, studente e dytë në shkollën e mesme, ishte një vajzë e turpshme dhe fetare që u përball me talljet nga bashkëmoshatarët e saj. Prindërit e saj ishin të rreptë dhe e këshilluan që të bënte shoqëri vetëm me ata që shkonin në xhami, gjë që e bënte të ndihej jo rehat. Pavarësisht kësaj, Alisa u përpoq të përhapte besimin e saj dhe besonte se Zoti kishte një plan për të. Si një vajzë e zgjuar, punëtore dhe studente e mirë, Alisa ëndërronte të mbaronte shpejt shkollën e mesme dhe të shkonte në kolegj në një vend të ri. Një ditë, asaj iu kërkua të zgjidhte një ekuacion në lëndën e matematikës, por kur kuptoi se rrobat e saja ishin të pista dhe me njolla të kuqe, filloi të qante. Shokët e saj të klasës kënaqeshin me vuajtjet e saja dhe Alisa do të ulej në një stol në fund të shkollës për të parë qiellin. Një ditë, Alisa u kap duke folur me veten dhe të gjithë përreth qeshnin dhe talleshin me të. Ajo i lutej Zotit për ndihmë për ta nxjerrë nga situata dhe për të pasur miq. Ajo hante shpesh e fshehur në tezgat e banjës për të mos u parë nga vajzat e para, të tilla si bleta mbretëreshë Giovanna, e cila ishte xheloze për dallimet e saja. Prindërit e Alisës u përpoqën ta ngacmonin, por ajo kurrë nuk e humbi ose e dobësoi besimin e saj. Kur erdhi shtatori, ajo i kërkonte Zotit çdo ditë dhuratën e saj për të krijuar miq të ri që ta pëlqenin. Pavarësisht sfidave, Alisa mbeti e vendosur për të gjetur forcë dhe pranim në jetën e saj. Giovanna, një vajzë e llastuar, gjithmonë tallej me Alisan. Më 27 shtator, Alisa u zgjua në një ditë me re, gri dhe me erë, duke pritur një ditë të bukur sepse ishte ditëlindja e saj, me një diell rrezatues dhe re të bardha, por në vend të kësaj ishte e zhgënjyer. Megjithatë, kur ajo gjeti një tortë të vogël me çokollatë, me spërkatje sipër qirinjve rozë me numrat 1 dhe 6 të shkruara gëzuar ditëlindjen. Alisa ishte e mbushur me lumturi, duke e ditur se prindërit e saj nuk kishin mundësi të blinin një tortë për ditëlindjen e saj. Edhe pse ajo e dinte se prindërit e saj nuk mund të përballonin një tortë, ajo ishte e kënaqur që mori një kuti të mbushur me një pulover bojëqielli me qëndisje dantele. Ajo ishte mahnitur nga pulovra, duke e ditur se ishte e shtrenjtë për prindërit e saj. Në shkollë, vajzat e përgatitura talleshin me pulovrin e ri të Alisas, por ajo ishte emocionuar që e kishte dhe nuk i interesonte fare. Në pushim, vajzat sollën një kek ditëlindjeje për Alisen dhe i kënduan Alises Happy Birthday. Ajo ishte e lumtur derisa një tullumbace me bojë të zezë shpërtheu brenda tortës dhe ajo mori bojë të pistë në triko. Ata bënë një shaka me të. Ajo filloi të qante dhe shkoi në shtëpi tek nëna e saj dhe i tregoi gjithçka. Nëna e saj e përqafoi dhe qau me të. Babai i Alisës e kontrolloi dhe ajo shprehu pakënaqësinë e saj me shkollën, besnikërinë e saj ndaj Zotit dhe vuajtjet e vazhdueshme. Ajo vazhdoi të qante, duke shprehur ndjenjat e saja të zhgënjimit dhe luftën që u përball. Ajo i tha se nuk mund të duronte më në atë shkollë. Babai, duke parë vajzën e tij të shkrihej në lot, u ul pranë saj në shtrat dhe me një zemër të fundosur, tha: Dëgjo, bija ime, unë e di vuajtjen tënde, por jam i sigurt se gjërat do të ndryshojnë. Vetëm vazhdo të besosh në Zot. Dhe ai vazhdoi duke thënë, duhet të jesh e fortë, sepse ke lindur për të arritur gjëra të mëdha. Me sytë ende të mbushura me lot, ajo pyeti. Çfarë gjërash të mëdha janë këto, babi? Deri tani vetëm kam vuajtur. Babai, duke vënë dorën në fytyrën e vajzës së tij dhe duke fshirë lotët e saj, tha, Zoti e di saktësisht se çfarë janë ata, bija ime. Thjesht duhet të kesh besim. Ai përqafoi Alisan dhe tha, Tani fli pak dhe mos u shqetëso, sepse nuk ka asgjë që nuk mund të përballosh për sa kohë që e mban Zotin në zemrën tënde. Alisa me sy ende plot lot, iu lut Zotit, I dashur Zot, e di që po lëndohem, por do të vazhdoj të besoj se një ditë do më bësh të arrij diçka të madhe edhe pse zemra ime dhemb shumë tani. Ende besoj dhe do të vazhdoj të besoj. Para se të mbaronte lutjen e saj, e zuri gjumi. Ishte ora 6 dhe sapo po errësohej. Alisa filloi të ëndërronte për sallën e ballos të Giovanës dhe bashkëmoshatarët e saj që erdhën për festë. Binte shumë shi dhe aq më shumë njerëz vazhdonin të vinin. Muzika ishte shumë e lartë dhe e përzier me zhurmën e vetëtimave. Kishte shumë drita dhe ushqime të ndritshme. Ajo pa të ftuarit duke kërcyer dhe duke u argëtuar. Së shpejti Alisa dëgjoi një zhurmë shumë të madhe bubullimash dhe ngriti kokën lart. Ajo vuri re se kishte një çarje në tavanin e sallës së ballos dhe me shiun plasja po bëhej gjithnjë e më e madhe derisa papritmas pa tavanin që binte mbi shokët e saj të klasës. Ajo bërtiti, por zëri nuk i doli fare. Atëherë ajo dëgjoi një zë shumë të lartë dhe të ëmbël që vinte nga qielli e që thoshte, Ti duhet t'i ndihmosh ata. Alisa u përpoq të vraponte për t'i ndihmuar ata dhe pikërisht atëherë ajo u zgjua duke bërtitur. Prindërit e saj erdhën me vrap në dhomën e saj, duke pyetur se çfarë kishte ndodhur dhe e panë atë shumë të frikësuar. Alisa u ngrit dhe me nxitim sapo ajo po vraponte drejt derës, prindërit e saj, pa kuptuar asgjë, vrapuan pas saj dhe e pyetën, Çfarë po ndodh zemër? Çfarë nuk shkon? Dhe Alisa që ishte tashmë te dera, tha, Dëgjova zërin e Zotit. Babi diçka shumë e keqe do të ndodhë, duhej ta ndaloj, pastaj ajo vrapoi në shi drejt sallës së ballos, e cila ishte vetëm disa blloqe larg. Prindërit e saj ende pa e ditur se çfarë po ndodhte, vrapuan pas saj, ajo mbërriti në sallën e ballos, e lagur dhe e frikësuar. Alisa bërtiti që të gjithë të largoheshin prej andej, por ajo u injorua plotësisht, bashkëmoshatarët e saj po qeshnin dhe të tjerët të habitur nga pamja e saj thjesht e hodhën jashtë. Përpara se të arrinin ta nxirrnin nga festa, Alisa vuri re të çarën në tavan dhe zuri paniku edhe më shumë duke kujtuar makthin që kishte pasur. Ajo filloi të bërtiste, Tavani do të bjerë! Është plasaritur, shikoni ju të gjithë, duhet të largoheni nga këtu tani. Por askush nuk e besoi. Ata as nuk ngritën sytë pasi e hodhën vajzën e gjorë. U kthyen në festë duke ia mbyllur derën mu në fytyrë. Alisa këmbëngulte, filloi të përplaste derën duke bërtitur, Largohuni tani, tavani do të bjerë! Zoti më tha se tavani do të bjerë poshtë! Të ftuarit që e dëgjonin këtë mund të komentonin vetëm me njëri-tjetrin se ajo është e çmendur dhe se duhet të shtrohet në spital. Alisa u kthye brenda nga hyrja e pasme, plotësisht e lagur dhe me baltë. Ajo vuri re alarmin e zjarrit dhe vendosi ta aktivizonte. Të gjithë filluan të iknin jashtë të frikësuar nga alarmi i zjarrit duke mos kuptuar vërtet se çfarë po ndodhte. Menjëherë pasi të gjithë dolën nga salla, Alisa iu afrua dhe u tha se ishte ajo që aktivizoi alarmin. Të ftuarit u zemëruan shumë dhe filluan të bërtasin. Giovanna sulmoi Alisën, duke hedhur në tokë. A je e çmendur? A ke ndonjë ide se çfarë ke bërë? E prishe festën, idiot! Më shkatërrove festën! Pas një sekonde, të gjithë dëgjuan një zhurmë shumë të madhe dhe panë një rrufe që binte pikërisht në majë të çatisë së sallës së ballove. Menjëherë tavani u shemb dhe gjithçka poshtë tij u shkatërrua. Të gjithë u paralizuan pa asnjë reagim dhe duke mos besuar atë që sapo kishin parë. Të gjithë shikuan Alisën, e cila pothuajse po qante, për në një moment askush nuk mund të thoshte asnjë fjalë të vetme. Disa filluan të qajnë, të tjerët filluan të përqafoheshin me njëri-tjetrin dhe të tjerët vunë kokën midis duarve dhe pyetën veten nëse kjo kishte ndodhur vërtet. Alisa kishte të drejtë, tavani kishte rënë brenda dhe po të ishin ende brenda, do të kishin vdekur të gjithë. Giovanna e dërrmuar mundi vetëm të shikonte shkatërrimin, por sapo u rikthye sërish në vete, e ktheu vëmendjen te Alisa e cila ishte ende e shtrirë në dysheme, ajo gjithashtu dukej se ishte në mosbesim se gjithçka kishte ndodhur me të vërtetë dhe ashtu si në ëndrrën e Alisas, Giovanna vrapoi drejt saj dhe e përqafoi dhe filloi të qante. Të gjithë u tronditën shumë, por ata gjithashtu filluan të afroheshin me Alisan dhe ta përqafonin. Prej asaj dite, të gjithë filluan që të shoqëroheshin me Alisan dhe nuk ngeli kurrë e vetme si më parë. Nëse ju pëlqeu historia, me siguri videoja e radhës që shfaqet në ekranin tuaj do t'ju pëlqejë edhe më shumë. Mos harroni të abonoheni në kanal, të na jepni një pëlqim për mbështetje dhe të aktivizoni zilën e njoftimeve në mënyrë që të mos humbisni asnjë nga videot tona të ardhshme. A keni patur edhe ju ndonjë dëshirë të madhe si fëmijë? që jeni lutur Zotit për t'ua plotësuar? Na jepni përgjigjen tuaj në komente dhe inspironi të tjerët deri herës tjetër qëndroni kurioz.